Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza nuk e ofron kryerjen e testit të drogës, një shërbim që i vjen në ndihmë mjekëve të pavionit të toksikologjisë për të dalluar personat që konsumojnë lëndë narkotike. Ky test mund të kryhet vetëm në klinikat private, ndërkohë që mjekët nuk pranojnë të japin informacion se pse QSUTJ-ja nuk e ofron këtë shërbim. Ku mund bëhet një test droge? Nuk ishte në farmaci, se pyeta. Po nuk bëhet? Jo, në spital jo, dhe marrësh, po dhe bësh në një laborator, se dhe marrësh testin dhe kështë të bësh. Po laboratorin privat? Nuk ka që sotaj nuk e bërë. Po se meri test dhe ta bëjmë në shëbi. Okej, dhe vëzën këtu nuk bëhet, se mësajnë që bëhet këtu. Nuk ka që sotaj nuk e bërë. Edhe farmacistët pohojnë se nuk e trektojnë këtë test dhe thonë se kjo analizë mund të kryhet vetëm në laboratore private. Si pas një raporti të fundit të zyrës o kombeve të bashkuara për drogën dhe krimin për vitin 2023, gati gjysma e grave në bot konsumojnë lëndë narkotike. Edhe në Shqipëri mjekët konfirmojnë se shtuar numri vajzave që kanë kryuar varësi nga droga. Tu tek ne mund temi jemi diku tek maksimumit e 10%. Por edhe 10% është një rritje në krasim të pot kthejemi një dekadë më mrapa. Sigurisht, ka qenë diku tek 5-6%, tash janë tek 10%. Pra vjet re një rritje e gjinisë femërore e cila konsumon lëndë psikoaktive. Gjithsesi është moshë aktive për punë, si tek meshkujt ashtu dhe tek femrat, por përgjithsisht një mesatare mund të themi që është shumica e përdoruese është nga mosha 25 deri në 35 vjeç. Sipas Drishtit, konsumimi i lëndëve narkotike te gratë sill dëmtim në sistemin riprodhues dhe atë nervor qendror.